Studentët të cilët kanë përfunduar njëri nivel akademik, bachelor apo master, po e fokusojnë vëmendjen e tyre në mundësitë që ofron tregu i punës. Universiteti Bujqësor organizoi panajirin e përvitshëm të punësimit dhe karrierës, ku të rinjtë u njohën me hapësirat që ofrojnë institucionet publike, organizatat e ndryshme apo biznese. Një pjesë e studentëve e projektojnë karrierën e tyre brenda vendit. Mendoj që dhe vetë arkitektura ka nevojë për një arkitekt peizazhi për të marrë me ambientin e jashtëm, duhet që të zhvillohet më shumë këtu në Shqipëri. Mund të kem unë më shumë mundësinë për ta zhvilluar jashtë shtetit, por që në Shqipëri mendoj që ka më shumë nevojë. Të rinjtë japin mesazhin për të kontribuar në vend me potencialin e tyre. Përveç se mundësive që ofron ky treg, unë mendoj që mundësitë janë edhe individuale, pra sa kërkojmë ne, çfarë duam ne të arrijmë veten tonë, sa punojmë ne. Sigurisht perspektiva ime është unë të punësojmë në pushën që unë kam dhënë nga vetja ime 3 vjet apo 5 vite, duaj që kontributit tim të jap në vendin tim. Organizatorët e panajerit synojnë që me anë të këtyre aktiviteteve të promovojnë punësimin brenda vendit, pasi një pjesë të rinjve kanë si qëllim tregun e huaj. Ne përpiqemi që studentëve t'i japim dije dhe informacionin më të updetuar se më të fundit. Kuptohet që studentët që ne diplomojmë në fund duhet të jenë specialistë të cilët të mund të përballojnë sa më mirë punësimin si brenda vendit ashtu edhe jashtë vendit. Ajo që ne preferojmë më shumë është të nxisim zhvillimin kombëtar, zhvillimin bujqësor kombëtar dhe ky është fokusi ynë. Gjatë panajirit është firmosur edhe një memorandum bashkëpunimi mes universitetit dhe sipërmarrjeve.